Caktimi drejtues dhe politik nga Partia Demokratike duket se po sjell një përçarje e debat të brendshëm në këtë forcë politike. Pas debatit në mbledhjen e kryesisë mbajtur të njëjtën, situata ka vijuar e njëjtë edhe në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, ku krahas pakënaqësive ndaj caktimit të deputetëve mbështetës të Gazmend Bardhit dhe vetë këtë të fundit si drejtues politik, debate ka patur edhe për emrin e drejtuesit politik për Tiranën, e cila nga 8 drejtues bëhet vetëm e një, Belind Këlliçin, i cili për Demokratët pavarësisht mbështetjes që i dha në zgjedhjet e 14 majit, sot ai vjen si një figurë humbse me më shumë se 60.000 vota diferencë me Erjon Veliajn. Burime i than Top News e një ndër debatuesit ka qenë dhe kreu i degës 13 të PD në Tiranë, Arsen Valisi, i cili gjatë debatit ka treguar se disa kryetar degësh në Tiranë nuk kanë kontakt me Këlliçin. Ai ka informuar kryetarin e partisë për situatën e drejtuesit politik që nuk ka asnjë lloj marrëdhënie me disa drejtues degësh në Tiranë dhe nuk flet me to. Gjithë kjo parti kombëtare nuk ka një figurë përbashkuese për të gjithë kryetarët e degëve. Mësohet të jetë shprehur kreu i degës 13 të PD, duke ju drejtuar sekretarit të përgjithshëm Flamur Noka, degë e cila në zgjedhjet e 14 majit rezulton të ketë arritur një rezultat më të mirë se në vitin 2021, pavarësisht përçarjes së demokratëve. Po ashtu debat ka patur edhe nga Myshnimi Murizi, i cili ka ngritur shqetësim për mungesën e votës që në futjen e Bardhit dhe për krahasve të tij në kryesinë e PD, ndonse kjo ishte rruga e ndjekur nga Berisha për bashkimin e partisë.